çfarë ndodhi Ganiut, shfaqet me dorën e lidhur. Mbrojnë në shtëpinë Big Brother VIP Kosovo zhvillua një lojë ku pasoi kësaj loje u lëndua njëri nga banorët. Për disa çaste u ndalua transmetimi në dy kanalet e Big Brother VIP Kosovo, teksa pas rikthimit në transmetim banorët janë duke diskutuar se si ndodhi ngjarja. Ato treguan që banori u lëndua ishte Ganiu, aktori Besi në një diskutim në dhomë shpresë se është lënduar në dorë, po në të njëjtën gjë ka thënë dhe Albi. Pas Ganiu shfaq përpara banorëve me dorën e lidhur.